Ka një fenomen në Ferma VIP dhe ajo është Moza Ahmeti. Si e ke parë këtë rrugëtim të Moza Ahmetit në Ferma VIP dhe a është e amplifikuar ky fenomen apo realisht ajo çfarë ka ndodhur deri tani Moza e meriton? Jo, unë do isha ignorante dhe budallaqe nëse do thosha që është amplifikuar imazhi i Mozës. Imazhi i Mozës është shembull për t'u marrë, edhe siç thash edhe në fillim kësaj interviste, reality show të shërbejnë edhe si një lloj shembulli për realitetin dhe në realitet Moza ka sjell tek publiku, do duket pak, kam përshtypjen që mund të duket pak, si thonë, s'më vjen fjala tani. Do me thënë, jemi një popull i vrazhd dhe Moza me qëndrimin e saj ka sjell shembullin se si mundet njeriu me shumë paqe dhe dashamirësi, duke qenë ndërkohë i zgjuar dhe duke qenë edhe e irriton ignoranca, edhe mund ta irritoj budallalliku, por në një mënyrë shumë natyrale dhe me bagazhin që ajo ka, ka arritur t'i tregoj publikut që ka dhe forma të tjera për publikut shqiptar, se publiku shqiptar është i vrazhd, që ka dhe forma më pak të vrazhda për të përballuar realitetin, që në Shqipëri është shumë i vështirë. Kështu që kjo është gjëja e parë që e bën Mozën shumë fenomenale. Rasti i Mozës, në ndryshim nga ai i Luizit, është i vështirë për t'u analizuar, sepse duhet të kesh kapacitetin e saj ose të paktën gjysmën e kapacitetit të saj për të analizuar. Nuk duhet harrojmë që është 63 vjeç, nuk duhet harrojmë që është akademike, jep mësim në fakultet, nuk duhet harrojmë që ka qenë një grua që ka një eksperiencë të madhe mbi supe me martesa, me divorce, me histori romantike, me rritje fëmijësh, janë të gjitha këto sfida të jetës që ose etapa, se s'kam dëshirë, në radhë parë janë sfida, por janë dhe etapa në jetën e gjithë secilit që e bëjnë pastaj njeriun më të pjekur, më të madh dhe të tjera me radhë, nuk e di sa më kupton. Në fakt, ajo çfarë vihet re tek Moza si personazh është edhe energjia që ka, që edhe pse ka një moshë caktuar, në fakt ka një energji për të përballuar gjithë banorët edhe së bashku fermerët. Çfarë do të thotë në realitetin shqiptar, ju e cekët pak, po në realitetin shqiptar çfarë do të thotë dhe kjo që ti tregon dhe historira të tuat me personazhe të ndryshme, siç ishte një histori me një prej personazheve më, po themi, më të përfolura të krimit në Shqipëri, edhe mënyra se si tregon historitë dhe mënyra se si dhe tregon dhe mënyra si është zgjidhur e gjithë gjëja, duket si sinqeriteti i Mozës ndoshta nuk është dhe për realitetin në Shqipëri, që zakonisht shumë njerëz mundohen që ta tjetërsojnë realitetin dhe të mos thonë gjithmonë vërtetën. Pra, sa e gatshme është shoqëria shqiptare për të përballur me një Mimoza Ahmeti? Unë nuk do të thosha që është e gatshme shoqëria shqiptare, se shoqëria shqiptare është një shoqëri për të cilën kam folur vazhdimisht, që është një shoqëri shumë e keqe, më e thënë me fjalë të thjeshta. Mentaliteti është i pari dhe tek mentaliteti hyn të gjitha, tek mentaliteti vjen krimi në familje, tek mentaliteti vjen kjo mungesa e sinqeritetit që thua ti, e kupton, se jetojmë për mentalitet dhe kemi dhe vet mentalitet. Kështu që Moza jo vetëm i shërben, po i duhet publikut shqiptar. Dhe unë jam shumë e lumtur dhe nëse ka pasur ndonjë reality në Shqipëri ku unë kam thënë me gojën plot "unë jam fanse", ky është rasti vetëm i Moza Ahmetit. Unë bëj pjesë edhe tek Team Moza, tek ato grupet që janë krijuar online dhe bëj këtë me kënaqësi, sepse kush jam unë për të mos qenë fanse një gruaje aq të madhe sa ajo? Në kuptimin që është kultura, është shembulli, them që kontributin më të madh po e jep pikërisht tek shembulli ajo. Do të thënë, ai është kontributi më i madh që po jep. Dhe po i tregon këtij vendi që edhe si më duket vetja përpara Mozës sikur jam e pamjaftueshme për të folur, dhe pse e di që kam artikulim të mirë, kur dëgjon atë, njeriu ndalon. Dhe ajo që më pëlqen është se Edhe kur ajo hyn në filozofi, ajo di të bëhet e kuptueshme për publikun. Kjo është shumë e bukur. Kjo është shumë e bukur. Është e butë Moza dhe është dhe transgresive në të njëjtën kohë. Mua më pëlqente shumë kur ishte me Hermionën aty brenda, sepse ishin dy gra të një moshe të caktuar, të pjekura, të cilat nuk i përkasin imazhit që ka gruaja në Shqipëri, që është e rropatur, që vishet keq, që nuk e ndjek modën, që s'ka respekt për veten e saj, po jeton vetëm për shpesh edhe për të bërë llapa llapa me gratë e lagjes, domethënë nuk kanë substancë gratë në Shqipëri, sepse nënshtrohen akoma, më kupton? Për shkak të mentalitetit. Kështu që shembuj si ai Mozës, më kujtohet Monika Lubonja edhe ajo Ariola Demiri në Big Brother, i Ermiona Lekbellos, qoftë edhe shembulli i Zhakut me gjithë problematikat që ka, që janë gratë një farë moshe dhe kanë një vërtetësi, domethënë, dhe e shfaqin këtë vërtetësi pa frikë nga mentaliteti, është një shembull shumë i mirë për Shqipërinë. Ka pasur në fakt një debat mes Moza, Ahmetit dhe Zhakut lidhur me ish-burrin e Mozës. Kjo histori në fakt është sjell nga Zhaku për të tërhequr vëmendje apo ka diçka në mes që në këtë histori, siç edhe Moza ka thënë që kur e ka marrë në telefon pas disa muajsh, ajo më ka thënë që jam me ish-burrin tënd. Ka një mënyrë shumë interesante dhe të butë, por shumë domethënëse, Moza të të kthyerit të përgjigjet edhe në momente që mbase ndikojnë emocionalisht se janë pjesë e jetës saj. Më ka pëlqyer shumë kur i tha Zhakut, ke ndryshore ti. Do me thënë, unë me atë të voglën time krahasuar me Mozën, do kisha thënë që ke luhatje humori të ndryshueshme nga mëngjesi deri në darkë për Zhakun. Ndërsa jo i tha ke ndryshore. Dhe unë mendoj që Zhaku është në një moment me ç'kam kuptuar dhe perceptuar në një moment të jetës saj, ku po e shoqëron divorci me të shoqin, dhe unë e di ç'është divorci, dhe është një moment vërtet i rëndë për t'u kaluar për një grua, sidomos kur ka fëmijë në mes, cili do qoftë ai që vendos ta kryejë divorcin. Kjo nuk ka rëndësi. Pastaj ndoshta vërtet ka një histori pathosi shumë të madhe me këtë Enionin, po aludojmë tani, nga ç'kam kuptuar gjithmonë. Zhaku, dhe kështu që i ngatërrohen gjitha emocionet dhe e ka të pamundur në një moment jo të ekuilibruar që ndodhet Zhaku në jetën e saj për të arritur dhe për të reaguar në mënyrën e duhur, nëse mund të ishte ky termi i duhur për të shprehur. Tjetra ishte që mbas asaj që ndodhi natën që ato të dyja u përplasën, ishte Zhaku që pam në mëngjes. Edhe kjo do tregon shumë për faktin që nuk është puna se më kujtuar për shembull Roza Lati dhe ajo bridhte me bikini nëpër shtëpi. Po Zhakut nuk i shkon, do të thënë ishte si një gjë e bërë e stisur për treguar me zor që unë s'pys edhe unë jam avangard, kurse Moza është avangard me ato mënyrat e veta dhe kur thotë s'kam fustan me vesh edhe s'kam këpuc me vesh, se njeriu për çdo gjë, qoftë për klasin, qoftë për modernizmin, duhet i ketë të ndjera gjërat, mos dali jashtë vetes për t'u bërë ai që s'është, më kupton? Kështu që këto janë deficitet e Zhakut që e bëjnë pastaj edhe një personazh jo simpatik përpara publikut. Kam dhe pyetje të fundit, besoj një nga momentet më kulminante të këtij edicioni deri tani të Ferma VIP ka qenë dhe kthimi i një lloj mënyre jo, po themi, jo të edukuar të Olës ndaj Arbana Osmanit me një lloj etiketimi siç s'ka nevojë ta përmendim, me termin. Ajo ishte më shumë një, po themi, lloj mënyre për të thënë Ola që këtu janë folur, kjo fjalë është folur dhe s'ka arsye që të mos e flasim nëse ju po themi e normalizoni, apo ishte një mëllef i karakterit të Olës. Pra si e ke parë këtë përplasje Unë e kam në thënë këtë edhe në prime? një, e kam thënë edhe në një intervistë në Vision Plus që ka qenë mëllefi i një vajze 23 vjeç, e cila s'ka pjekurinë e një gruaje mbi 40, kështu që e ka më të thjeshtë. Edhe vetë Arbana tha, unë e kuptoj, tha, mosha je e ngarkuar, tha, dhe prandaj i thua këto, dhe e mendoj si ajo dhe unë. Desara, faleminderit shumë për intervistën, ishte kënaqësi. Faleminderit ty, mirupafshim. Cila do të më flasë lidhur me situatat që po ndodhin aty në Ferma VIP dhe mbi të gjitha do e nis me një reagim që ka pasur nga bashkëshorti i Sara Kapa, i cili ka deklaruar, po themi ose më saktë, ka qenë mjaft kritik lidhur me sulmet sipas tij janë bërë bashkëshortes së tij në Ferma VIP. E megjithatë ka qenë i drejtpërdrejtë dhe me Dasarën. Në fakt unë kur m'u bombardua inboxi, Whatsappi me deklaratën që kishte bërë, mendova që ndoshta më mirë ishte të mos reagoja dhe mora pak kohë se thash vlen ose jo, se mu duk edhe pak jo e zgjuar nga ana e tij që merr përsipër të shkojë në një televizion dhe t'i tregoj atyre se kë duhet ftojnë dhe kë jo. Me thënë, mendimi i parë ishte ky. Me thënë, një qëndrim absurd nga një njeri që përpara se të mos më njohi mua s'njeh njeri atë, kështu që mu duk sinqerisht, mu duk pak thash më mirë të mos, nuk ja vlen të reagoj. Megjithatë, pastaj vjen një moment kur shkon në moshën time, edhe ke derdhur djersë, kocka, në përgjithësi për dy gjëra prekem në jetë, në këtë moment të jetës që jam, që besoj se jam një grua e pjekur, të paktën shpresoj që të jetë kështu. Që më dhëmb djersa dhe kockat për profesionin tim dhe sigurisht mëmësia, pastaj është edhe ai një tel që po ma preke natyrisht më bezdis. Dhe thash pse jo? Pse të mos reagoj? Ai që nga babai i një aktori, siç unë jam vajza e një profesori po aq shumë fushën e vet, shumë i kualifikuar, dhe ndonjëherë se unë jam modeste nga natyra shumë, edhe kjo modestia është shoqëruar dhe me faktin që në jetë kam bërë atë që kam dashur, si e kam dashur, ato që kanë qenë interesat që më kanë ngacmuar, me ato jam marrë, ato që më kanë pëlqyer, kam bërë këtë gjë dhe me librat që kam lexu, edhe me filmat që kam parë. Do me thënë, në çdo rast gjithmonë një gjë duhet më tërheqë dhe të më thotë diçka shpirtërisht që ta bëj. Reality show-t janë një fenomen që më ngacmon mua siç ngacmon shumë njerëz në vendin tonë në mënyrë të veçantë, po besoj edhe në të gjithë botën, sepse sjell një realitet. Dhe pavarësisht se përdoret termi loj, loj, loj gjithkohës, pafund, dalin tek vetja e tyre të gjithë personazhet. Dhe çfarë bëjnë ata kur dalin tek vetja? Përfaqësojnë ato që është realiteti, luftrat që kemi çdo ditë në ambientet tona të punës, luftrat që kemi në familje, qoftë edhe me familjarët tanë për një zënk koti që pse e le këtu dhe se le atje, ku di unë, shishen e ujit. Është shumë afër realitetit dhe mua më pëlqen psikologjia, më ka pëlqyer gjithmonë psikologjia, pavarësisht se nuk kam studiu pastaj, se u bëra gazetare, po ama një lloj intuite në gazetari nevojitet për të kuptuar edhe për të kapur lajmin duhet një intuit njerëzore që hyn psikologjia në mes, nuk e di a më kupton. Dasara, a qëndrojnë akuzat që bëri edhe ndaj fermerëve që Sara është bullizuar, Sara është përndjekur, Sara kështu, Sara nuk ishte në hapësirë, Sara edhe pse po themi ka pasur mjaft dinamika, nuk janë shfaqur në prime, pra duket sigurisht një shfryrje ndaj produksionit dhe ndaj gjithë çfarë po ndodh aty, apo ishte edhe një lojë që shpesh herë përveç se luhet brenda, zakonisht edhe familjarët bëjnë atë të tyre, aq sa mundet? Populli nuk është budalla, populli vuri re, kur them populli, sikur është një popull i tërë, okay, se, do të thënë, ata që janë ndjekësit, që një ndjekin me fanatizëm një reality show, e kanë kuptuar që kishte një lloj irritimi nga ana e të gjithë familjarëve, sa i tha që vinte nga ana e të gjithë familjarëve irritimi dhe vinte me arsye se tani njeriu ç'të mbjelli do korri. E kupton? Kjo pastaj u pa edhe në qëndrimin që mbajti Sara në dark, filloi të ishte shumë e dashur me Mozën, ndryshonte komplet dinamikat e lojës nga e zeza në të bardhë, që ishte e çuditshme, që ishte e çuditshme. Kështu që kam përshtypjen që përveç intervistës i ka bërë një dy biseda i shoqi edhe me produksionin, lidhje me temën edhe dhe kaq. Kjo është.